Ja, unë do të filloj me një humor të zi në kurrizin tim dhe të afrimit. Pse njerë, për publikun që nuk e di, pse në kurrizin tim dhe të afrimit dhe jo timin dhe tjerë? Afrimi është njeriu i datës 8 dhjetor, unë jam i datës 9 dhjetor. Gaboj? Jo. A, është të. Sepse afrimi ishte në konvikt. Një dhjetorista prej vërtetis. 24 karat. Ka inflacion, qarë. Nuk ka karat më shumë. Pra ne dojë që ta sqaroj atë. Edhe unë do ta përkufizoj thjesht fare, do më thonë, për ta bërë të përtypshëm për këdo që kalon para ekranit në këtë momente, duke thonë, dhe thanë Shano, ja ke fut kot plako, ja ke fut kot. Është një refren e një këngë që unë nuk e di vazhdimin, do më thonë. Ajo që neve kishim në mendje në ato ditë, do më thonë, nuk ka shumë lidhje me atë që ka prodhuar Shqipëria në këto 30 vjetë, sepse në qofë se unë kam shqyrë mushkrit e mija për të thënë e duham Shqipërinë si gjithë Europa, Shqipëria sot vetëm si gjithë Europa nuk është. Kështu që është ka që thjeshtë, kjo 21 dhjetor nuk i ngjan asaj që ne dëshironim, prisnim, kryem aktin ton në ato 3-4 ditë të nxehta, dhe kjo ka ardhur për 1001 arsye, të cilat unë, si që ti e di, i lidh me përhershmërinë e politikanëve në krye të partive, pra kryetarë dhe përjetëshëm, dhe pandëshkueshmërinë e tyre, pra mos mbajtjen përgjegjësi për veprimet që kryejnë këta njerëz. Dhe kjo është arsyeja pse ky dhjetor, po ta krahasosh me atë shpërthim të shpirtit paso kohe, është një dhjetor i mpakur, është një dhjetor i cili ka shumë herë më pak shpresë brënda ti se sa dhjetori i vitit 1990. Do shta, nuk të ishte, përqoj, me ndeshme të krasurim atë dhjetor në sasi shpresë, se ishte me shumicë në atë kohë, po duhet të temë, nuk është këtë dhjetor për pëdën edhe një mundësi, nuk e shikon të nuk ka një farë energjie, shpresë, optimizmi që gjërat mund të marrin për mirë, po themi, bas kuvendeve, gjatë kuvendeve? Tani, ne jemi bërë nuse për shumë herë. Jemi bërë nuse një herë, dy herë, tre herë, dhe më thangë shu që edhe pritshmëria që kam unë është një pritshmëri shumë eftotë. E matur. Unë dua garanci nga ngjarjet që pritet të vinë. Shpresoj të marrë këto garanci, jam shumë hezitues, sepse ato garanci kanë qenë mundur të jepeshin që nga 91-shi e këtej mbrapa dhe nuk janë dhënë enkas për të garantuar rehatin dhe komfortin në pushtet dhe në krye të partive politike. Dhe kjo më bën mua hezitues, fjala shpresë nuk është ndonjë gjë pozitive në atë kornizën time të menduarit, është një dobësi. Pra të ngelesh të shpresa, dhe më thënë që ke mbaruar është dhe gjë tjetër, pra. Dhe unë ndaj nuk kam shpres, por si njerës të saktuar, si grupet të saktuar, njerës të kam vendosur që të mos ri, të mos presje dikush tjetër të bëj punën time, dhe do të mtoj që me atë aktin tim personal, të shtypur para një proces i cili ndodhi në 90-ën, ndërprenë në 91-ën dhe tani po premton në thonjza që të rifiloj për sërinë e para. Që ti do të dukesh për me atë, pa tjetër. Sëri po të duke.